Përshëndetje shikuesve të Zhoj Gjirokastrës, do të jemi bashkë të ditari informativ lajme shkundër të tjera dhe të ndiqnit. Federata Shqiptare e Futbollit gjatë 2024-s do të investojë për të përmirësuar infrastrukturën sportive në qytetin e Gurt. Lajmin e mirë ndau presidenti Armando Duka. Bluzat e bardha të maternitetit Dimitër Çuçi kanë pritur gjatë 2023-shit më shumë bebe se një vit më parë, pavarësisht se shifra e lindjeve është rritur me 17%, sërish qarku i Gjirokastrës sipas të dhënave të Instat. Rezulton të ketë patur numrin më të ulët të lindjeve. Bashkia Memalia dhe Lugina e Vjosës tashmë park kombëtar zënë një vend të lakmueshëm në hartën turistike jo vetëm të vizitorëve vendas, por edhe të huaj. Është vetë bashkia, por edhe operatorët turistik që po promovojnë këto bukurinë natyrore. Reinald Sulejmani, 11 vjeçari nga Përmeti, është nxënë në si klasës së 5 në Onda Bulku, edhe pse fëmijë me specifika të veçanta, aty nuk i mungon pasioni dhe dëshira për t'u angazhuar në aktivitetet shkollore. Për këto dhe të tjera, ju ftoj të ndiqni në minutat në vim, do t'i shohim tashmë më gjerësisht. Federata Shqiptare e Futbollit gjatë 2024-s do të investoj për të përmirësuar infrastrukturën sportive në qytetin e Gurt. Ky lajm vjen nga presidenti Armando Duka, i cili ndërsa ishte i pranishëm në mbledhjen e asamblesë së përgjithshme të shoqatës rajonale të futbollit Gjirokastër, vizitoi edhe ambientet e stadiumit. Sezoni ardhshëm futbollistik do ta gjej stadiumin Gjirokastra të rikonstruktuar. Investime do të përfshijnë jo vetëm fushën e blerë, por ambientet e jashtme dhe të brendshme të tij. Këtë lajm e ndau përmes mikrofonit të RTS-s presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka, i cili premtoi gjithashtu edhe ngritjen e një fushe sportive për fëmijët në qytetin e Gurt. Rikonstruksioni i stadiumit, përmirësimi apo ndryshimi i fushës, besoj që në edicionin e ardhshëm do të jetë një fushë do të përfundojë. Fusha e re në cilën do të luaj ekipi i parë Gjirokastrës, gjithashtu dhe ambientet për tifozët, për mediat dhe padyshim edhe për futbollistët dhoma dhe zhveshës. Por jo vetëm këtë, ne dhe projekte tjera për fusha stërvitore bashkë me zotin Flamur, kemi për vitin 2024 dhe jam i sigur që do t'i realizojmë pak të ndërtimin e një fushë stërvitore për fëmijët e Gjirokastrës. Kështu që unë uroj që këto investime, këto bashkëpunime, ky organizim në rajon t'i bëj mirë gjithë fëmijëve dhe qëllimi jonë kryesor nuk është vetëm niveli profesionist i futbollit, padyshim që jemi të interesuar dhe jemi të interesuar jo thjesht sepse ai është një garë, jemi të interesuar sepse shërben si një lloj busulle apo si një lloj motivimi për fëmijët për t'u bashkuar lojës tonë. Në përmirësimin e infrastrukturës aktuale, por edhe ngritjen e tereneve të reja sportive, do të fokusohet gjatë këtij viti edhe bashkia. Çdo fond i hedhur për arsimin dhe sportin është një vlerë që shumë fishohet, tha kryebashkiaku Flamur Golemi. Pas përfundimit të palatit të sportit, patjetër ka ardhur momenti tani që të ndurim tek terenet sportive. Nuk po flas thjesht për stadiumin, për fat të keq këtu mbajmë të gjithë nga pak përgjegjësi, edhe federata, por edhe pushteti vendor, më rinësisht si ka funksionuar, si është trajtuar edhe ky stadium. Shumë shpejt morëm dhe fjallën e presidentit që do fillojmë edhe investimin. Ne si bashki kemi vendosur fondin ton, federata do të merret pa tjetër me pjesën e fushës, edhe nuk mund të flasim edhe nuk mund të jetë Gjirokastra e emrave të njohur të futbollit, edhe të luftarit, edhe të paraqitet me këtë stadium. Por nuk do të ngelemi vetëm ky stadium, pa tjetër që do të investojmë edhe tek terenet tjera sportive, sepse thash ka momenti të mendojmë edhe të fokusohemi edhe si pushtet vendor tek terenet sportive që janë në shërbim të fëmijëve dhe të akademisë futbollit. Jo vetëm të akademisë futbollit luftëtari, se ku flasim president për Gjirokastrën në zemra në fakt e gjithë qarku të Gjirokastrës, e nëse nuk funksionon Gjirokastra dhe nuk funksionon sportin Gjirokastër, pa tjetër pasaj është efekt zinxhir domino në gjithë qarkun e Gjirokastrës. Armando Duka mori pjesë në punimet e asamblesë së përgjithshme të shoqatës rajonale të futbollit Gjirokastër, ku diskutua e curia vjetore, u përcaktuan objektiva dhe buxheti për 2024. Ndalemi tek shëndetësia, ku bluzat e bardha të maternitetit Dimitër Çuçi kanë pritur gjatë 2023-shit më shumë bebe se një vit më parë. Pavarësisht se shifra e lindjeve është rritur me 17%, sërish qarku i Gjirokastrës, sipas të dhënave të Instat, rezulton të ketë patur numrin më të ulët të lindjeve gjatë vitit që lan pas.
është 30 vjeç dhe para dy ditësh është bërë nën për herë të tretë duke sjell në jetë një djal. Hatem Shkrepa nga kolonia Gjirokastrës thotë se ishte një shtatzani e planifikuar dhe dëshiron gjithashtu familjen e saj në të ardhmen. Të tretin. Kam dy vajza dhe një djal. E kam një 13, një 5 dhe këtë që bëra tashti. Sa vjeç je? Jam 30 vjeç. Neve do vazhdojmë të bëjmë fëmijë akoma. Në maternitetin Dhimitër Çuçi në Gjirokastër, kryesisht lindjet vijnë nga femrat e grup moshës 20-30 vjeç. Ka nga ato që kanë sjellë në jetë edhe mbi 3 fëmijë, thot shefja e shërbimit obstetrik ginekologji Dhimitër Çuçi, Migena Kuro. Gratë të cilat vijnë dhe lindin janë kryesisht gratë grup moshave 20-30 vjeçare, por kemi dhe raste më të ralla të moshave mbi 40 apo 9-18. Kemi edhe nëna të cilat quhen pluripare kur kanë më shumë se 3 fëmijë. Por këto nuk kuptojnë që janë shumë të ralla si nëna që lini fëmin e 4 ose të 5. Kryesisht nga zonat rurale, por ka raste sporadike dhe nga zonat urbane. 2023 për maternitetin e Gjirokastrës ishte një vit më i mirë se para ardhësi i tij. Numri i lindjeve është shtuar me 60. Gjatë vitit 2023, numri lindjeve në maternitetin tonë ka qenë rritje. Kemi pësuar një rritje me 17% lindjeve. Këto lindje përfshin të gjitha qytetet e qarkut të Gjirokastrës, do më thënë Tepelen përmet Gjirokastrë, por gjithashtu kemi pasur dhe një rritje të numrit të lindjeve që na vinë nga rreth i Sarandës dhe nga zonat rurale të Sarandës. Kanë qenë diku tek 289-2022 dhe 350 gati në vitin 2023. Lindjet kryesisht janë nga zonat rurale, por edhe nga qyteti kemi shumë lindje. Nuk mund të them sepse zonat rurale tani me shpërndarjen e re regjistrohen në bashkinë Gjirokastër dhe mund të themi që kemi domethënë një rritje edhe të numrit të lindjeve nga qyteti. Mbase nuk shkojnë më në Janin për të lindur, në Tiranë ose në rrethe të tjera dhe vinë dhe lindin në qytetin tonë. Sipas Instat, Gjirokastra është qarku me numrin më të ulët të lindjeve për 2023-in me 380 të tilla, ndjekur nga Kuksi me 667 lindje dhe Berati me 818. Fenomenet negative që ndodhin sot në institucionet arsimore kërkojnë jo vetëm përgjegjësinë e autoriteteve, por edhe të komunitetit. Bashkëpunimi prind dëmësues polici, por bën që disa fenomene të zbehen duke sjellë edhe një siguri dhe qetësi më të lartë për fëmijët në shkollat ku ata studionë. Në përditshmëri ka rëndësi të veçantë, jo vetëm ofrimi një arsimi cilësor, por edhe siguria fizike dhe mirëqenia emocionale e nxënësve. Projekti Siguria në Shkolla, që po zbatohet prej disa vitesh në institucionet arsimore dhe trajton tema të ndryshme mbi dhunën, përdorimin e lëndëve narkotike, bullizimin e drejt për drejt dhe ato kibernetik, e të tjerë, po jep frytet e saj, çka do të thotë se këto fenomene që dikur ekzistonin brenda institucioneve arsimore, tashmë po zbehen. Ky fakt vjen i konfirmuar, jo vetëm nga Drejtoria Vendore e Policisë Gjirokastër, por edhe nga Drejtoria e Zyrës Arsimore. Kemi disa vite, është bërë tashmë një kulturë pune, le të themi, që bashkëpunimi me institucionet mbështetëse nuk janë thjesht ca orë të krijuara në mënyrë rastësore. Ne kemi një plan pune të mirë detajuar me tema të përcaktuara qartë dhe me personat përgjegjës për çdo temë e cila trajtohet brenda institucioneve arsimore. Kjo në bashkëpunim me policinë e shtetit. Sa i të bashkëpunimit të mirë që neve kemi me drejtorinë e shkollës, me policinë, po ashtu edhe ndihmën e prindërve, të nxënësve, kemi arritur që këto problematika ti zgjidhim brenda institucionit. Orë edukative gjithsej janë zhvillohen, domethënë rreth 3 orë në ditë, janë organizuar gjithsej 241 orë. Programi Siguria në Shkolla është ndarë në 3 faza. Zyra Vendore Arsimit Gjirokastër Libohov ka 14 institucione arsimore. Në dy gjimnazet, Asim Zeneli dhe Sirri Shaplo, janë të pranishëm dy oficerë sigurie, ndërsa në të gjitha shkollat e rrethit të Gjirokastrës janë 6 punojës psikosocial dhe 2 ndihmës specialist të edukimit në shkolla nga Drejtoria Vendore e Policisë Gjirokastër.
Në fund të këtij ditari informativ lajmesh do të keni mundësi të ndiqni një material më të zgjeruar për sa i përket projektit Siguria në shkolla që po zbatohet këtë vit mësimor në të gjitha institucionet arsimore në qarkun e Gjirokastrës, ndërkohë që ne do të ecim me të tjera materiale. Bashkia Memaliaj dhe Lugina e Vjosës tashmë park kombëtar zën një vend të lakmueshëm në hartën turistike, jo vetëm të vizitorëve vendas, por edhe të huaj. Është vetë bashkia, por edhe operatorët turistik që po promovojnë këtë bukurinë natyrore, duke gjetur rrugë dhe mundësi marketingu për të thithur sa më shumë turist me anë të paketave dhe guidave turistike. Vetëm në 2023-in kjo bashki është vizituar nga 14.000 vizitor. Qytetet që lagen nga parku kombëtar i Vjosës po zhvillojnë turizmin. Një ndërto është Memaliaj, i cili po kthehet në një destinacion të preferuar për vizitorët vendas dhe të huaj. Asetet më të preferuar nga turistët beten zonat rurale si ajo e Glavës, liqeni i Komarit dhe brigjet e lumit Vjosa. Prurja e turistave ka qenë në nivel të kënaqshëm me këto pak bujtina që ne kemi. Që të tre këto kanë patur një prurje të mirë gjatë sidomos në periudhën e verës, ku ka patur edhe vendosja e rulotave ka patur vizitor të shumë në bregun e lumit Vjosa. Kemi patur prurje në sidomos ta me motora, me 800 veta kanë qenë vetëm në një ditë, si në verë edhe në dimër. Shikojmë një vizitorët më të mirë janë në zonat rurale dhe ne duhet që të synojmë hapjen e turizmit në këto zonat rurale. Këto duhet i mbështetim financiarisht edhe nga organet përkatës të mos ato qëndrore. Si pas specialistëve të kësaj bashkie pritshmërit për këtë vit, janë mëse të larta duke patu parasysh trendin e fluksit që gjatë dy viteve të fundit ka marrë rritje. Kemi patur rreth 14.000 vizitor, por këta i kemi patur vetëm në bazë të dhënave kompjuterike, se kështu kemi patur vizitor të shumë, sidomos migrator që vinë nga Tirana, nga rrethet kanë ardhur, për bukuritë e rralla që ka një teren shumë do bukur të gjelbur, ka liqenin e Komarit, ka edhe bukurit tjera natyrore që i bëjnë më të rejtësat. Nga që dy vitet e para ka qënë nga 8.000, vajtën 14.000, pra pritshmërit janë edhe më të larta për këtë vit. Memaliaj gjatë vitit 2023 është vizituar nga 14.000 vizitor vendas dhe të huaj në bazë të dhënave të marra nga bujtinat e ngritura në këtë zonë. Rinald Sulemani, 11 vjeçari nga Përmeti, është nxënës i klasës së 5 në Nonda Bulku. Edhe pse fëmijë me specifika të veçanta, atij nuk i mungon pasioni dhe dëshira për t'u angazhuar në aktivitetet shkollore. Karigja me rota për të është thjesht një aset që nuk e ka penguar për të realizuar ëndrat e tij. Vullneti dhe optimizmi janë dy karakteristika të 11 vjeçarit Rinald Sulemani, të cilit për më shumë se një vit, karrigja me rota i është bërë pjesë e pandarë e tij. Por kjo nuk e ka penguar as pak djaloshin simpatik për të ndjekur ëndrat e tij në fushën e muzikës. Rein e takuam fare rastësisht dhe pavarësisht se ne ishim të panjohur për të, ai u tregua miqësor. Rezultatet janë shumë të mira në shkollë dhe mua më pëlqen shumë shkolla. Më pëlqen shumë historia dhe gjuha. Më mungojnë argëtimet. Më mungojnë disa institucione të cilat unë dua që të jem, të jetë një studio për shembull, të jetë një studio që të këndoj, të jetë një studio vetëm për veten time. Qyteti Përmetit është një vend i vogël, si shumë qytete të tjera të Shqipërisë, por pavarësisht kësaj, rejt nuk i ka munguar dashuria dhe mbështetja e mësuesve, shokëve dhe shoqeve. Marrëdhëniet janë shumë të mira dhe shokët janë shumë të mirë dhe ndihem besnik ndaj atyre dhe mësueses. Në çdo kohë më gjenden pranë dhe jam shumë i lumtur që jam mes tyre. Ndonë se Rei është në klasë të 5, ai i ka qëllimet e qarta për jetën. Që kur të rritem të bëhem një gazetar, merrem me muzikë. Jam shumë aktiv dhe kam marrë në çdo festival kam marrë pjesë në Përmet. Unë kam marrë pjesë në aktivitetin e fundit për festën e vitit të riu dhe prezantova me një këngë të huaj. E ëma e Reinaldit tregon se përkushtimi që tregojnë mësuesit dhe nxënësit ndaj rejt e bëjnë të jetë më aktiv. Kam një falënderim të veçantë për mësuese Moza dhe Areti Topavitin, që janë të dyja që janë gjendur pranë në çdo kohë dhe
për pas fizikut që ka, ajo nuk e ka ndar asnjëherë. Edhe shoqëria nuk them, po qyteti ynë është i vogël, ka qanë mundësi i bleva një organo. Tani mundohem që t'i gjej një dhomë, t'ia bëj pak si studio të ti, se e ka si kështu edhe. Ta vazhdoj, sepse ai merrte pjesë edhe në ping-pong, ka marrë pjesë edhe në sport. Tani erdhi vështirësit, umblodh edhe sikleti ti dhe ka qenë, të pak të pjesa e muzikës nuk ka lodhje fizike dhe dua që ta vazhdoj. Po ëndra e ti, ta thamë dhe njerë, është gazetaria që ka fiksimin të marin me masë, i ka shumë që këto histori, të... Mimoza Topoviti është mësuesja muzikës që e ka ndjekur ndër vite rrugëtimin e Reinaldit. Rei ka një dashuri shumë të madhe për muzikë, ku punon me shpirt të gjitha çfarë i ngarkohet. Mund të them që nuk mungon asnjëherë në të gjitha provat, në të gjitha reprintarit, pavarësisht vështirësive që ai ka. Është njësoj si gjithë të tjerët. Të gjithë shokët janë krah ti çdo gjë. Asnjëherë nuk ka penguar, vetëse i ka shtuar akoma më shumë dëshirën për të vazhduar me këngë dhe rej në shi dhe në kohë shumë të ftohta dhe në dobor mund të them ka ardhur dhe nuk mungon asnjëherë. Shumë thonë se muzika është ilaçi më i mirë. Këtë na e vërtetoi Reinald Sulejmani, 11 vjeçari i cili është nxënës i klasës së 5 i shkollës Nonda Bulka Përmet. Shoqata kulturore dhe bashkëmirëse e Stiadropolis do të nisë aktivitetet në përkujtim të 7 vjetorit të krijimit të saj. Gjatë këtyre viteve, kjo shoqat në ndrejtimin e Olga Papapaguna ka mundur t'ju gjendet pranë disa kategorive në nevojë në zonën e minoritetit. Shoqata e Stiadropolis, e shqipëruar Vatra Dropolite, ushtron aktivitet bashkëmirësie prej 7 vitesh në rajonin e Jugut. Familjet në nevojë, të moshuarit e vetmuar, por edhe fëmijët me probleme shëndetësore, janë stresa shoqërore të cilat janë mbështetur nga drejtuesit e kësaj shoqate. Në këtë kuadër, ditën e shtunë, më 17 shkurt 2024, në Dervician të Dropullit organizohet aktiviteti me rastin e 7 vjetorit të krijimit të kësaj shoqate. Po çfarë kanë menduar organizatorët për pjesëmarrësit dhe cili është programi i aktivitetit? Në radhë të parë është një fest që e bëjmë jo çdo vit, po e bëjmë një herë në 3 vjet, një herë në 4 vjet, tani bie që ta bëjmë një herë në 10 vjetorin e krijimit të shoqatës. Do bëjmë prezantimin e punës tonë gjatë këtij 4 vjeçarit, se 3 vjeçarin e kaluar e kemi bërë, çfarë kemi bërë gjatë këtij 4 vjeçarit, çfarë do bëjmë në 4 në vitet në vazhdim. Cilat janë kauzat tona edhe aty do japim një falënderim të gjithë atyre që na kanë mbështetur veprën e shoqatës edhe do t'ju japim një dhuratë të vyer për komunitetin ton që duhet patjetër të jetë në çdo bibliotekë, të çdo dropullit ose çdo mik të dropullit. Do kemi fëmijët e shkollës muzikore të Filates, do durojnë si pas shortit që do bjerin 4 veprat artistëve dhe piktorve nga vëndi jonë. Njëkosisht, Shoqata e Stiadropolis shquhet për organizimin e aktiviteteve kulturore, artistike, folklorike, si edhe veprimtarinë në mbështetje të drejtave të grave. Kemi ardhur në fund për këtë ditari informativ lajmesh, por unë ju rikujtoj se menjëherë pas siglës mbyllse do të keni mundësi të ndiqni një material për sa i përket sigurisë në shkolla, projekti që po zbatohet nga Ministria e Brendshme dhe ajo e Arsimit edhe në qarkun e Gjirokastrës. Lajmi bashkë, shikim të këndshëm të programet tonë në vim. Mirupafshim.